shëndetin, ne shpesh kujdesemi për mënyrën si ushqemi, në mënyrë që të jemi gjithmonë më tepër më të shëndetshëm. Po sa herë takohemi në pasdite Top Channel për të folur edhe për problematika të caktuara që kanë të bëjnë me shëndetin ton. Sot ne do të flasim për skeletin edhe për muskujt, që sigurisht janë realisht një nga gjërat më delikate që ne her pas here përveç aksidenteve i dëmtojmë edhe pa ditur edhe pa dashur. Po një pjesë shumë e rëndësishme e shëndetit për cilin duhet të dimë më shumë, duhet të informohemi më shumë e pse jo edhe të kujdesemi më shumë. Ka një listë profesionesh që mbase në mënyrë të pavetdijshme, secili duke bërë punën e vet, dëmton muskujt, dëmton skeletin, dëmton kockat e ndryshme dhe në fund këto kthehen në patologji që shkojnë më pas për tu paraqitur apo për tu zgjidhur nga ortopedët. Shojmë materialin e parë. Kam një panel të tërë zotrish me të cilët ne do të ndajmë histori, po pse jo edhe informacion që ka të bëj pikërisht me këtë lloj problematike, që ka të bëj me muskujt edhe me kockat, me skeletin. Do ta filloj fillimisht me doktor Fausto Zanelin, është specialist në ortopedi dhe traumatologji, me shumë vite eksperiencë në Shqipëri, ju e gjeni në Salus. Mirëserdhe doktor Zaneli. Ndërkohë, Anri Beshello është përgjegjës për marrëdhëniet me pacientët në Salus. Mirëseerdhe Anri. Bajram Jashanica është futbollist i Skënderbeut. Mirëseerdhe Bajram. Jo më kot të kemi ftuar në këtë panel. Dhe po kështu edhe zoti Njorgo Pantazi, që është fizioterapist. Mirëseerdhe zot Pantazi. E fillojmë bashkë doktor Zaneli? Duket që sportistët ishin në krye të listës profesioneve apo të personave të cilët duke ushtruar profesionin edhe pasionin e tyre ndonjëherë e dëmtojnë trupin e tyre mbase pa e kuptuar. Çfarë dëmtojnë më shumë sportistët dhe cilat sporte, cilat disiplina janë ato që dëmtojnë më shumë skeletin apo pjesën muskulare? Ecco, gli sportivi come avete fatto vedere. Pra sportistët ashtu siç e ke treguar ti më parë, për proprio fisico pretendojnë nga fiziku i tyre dhe nga performanca që ata kanë, dhe natyrisht me këtë qëllim e nënshtrojnë trupin e tyre në disa mbi lodhje të cilat kalojnë normalitetin. Kërkesat që ata kanë arrin deri aty, sa shpesh herë dhe strukturat e trupit dëmtohen, dhe sportistët të cilët më shpesh e hasin këtë pjesë dëmtimesh, dhe që pra janë skiatorët, është kategoria skiatorëve që janë gjithashtu lojtarët të cilët, sportistët që bëjnë sport në nivel agonistik, pra është futbolli, është rugby, gjithashtu, pastaj në radhë të dytë basketbolli dhe volejbolli. Pra, të gjitha këto aktivitete janë aktivitete të cilat do më thënë sjellin në këtë loj përfundimin fizik strukturar. Besoj që ke parë shumë dëmtime të kësaj natyre, me gjithë eksperiencën tënde gjatë, edhe duke u marrë me ekipin e Udinezës, e sa të njësë fundmi, edhe me supportin që Salus i bërë në këtë drejtim ekipit Skënderbeut. Unë kam një eksperiencë paka shumë diskrete, pra në trajtimin e problemeve që kanë sportistët, pasi në karrierën time kam qenë edhe mjeku sportiv i skuadrës Udinezes, pra skuadrë e cila luan Serina në kampionatin italian. Por në gjitha, do më thënë, kam pasur të bëj me lojtarë të famës botërore, si Zico dhe si lojtarë të tjerë, dhe kam pasur kënaqësinë shpeshherë për të cilën më ka ofruar kënaqësi që kam punuar për ta dhe t'ju mbaj të asistoj në formën fizike që ata kanë. Më së shumti futbollistët çfarë dëmtojnë, çfarë patologjish bëjnë? Ecco, la più frequente, quella più seria. Ajo, më seriozja që hasin, pra, është patologjia e gjurit, çdo skuadër, për fat të keq, gjatë vitit, duhet të ketë probleme me mençasinë e 2 ose 3 lojtarëve të cilët psojnë dëme pikrisht, të cilët për 5-6 muaj nuk janë më të përshtatshëm për të ofruar lojën e tyre. Pra, duhet të operohen, të rehabilitohen dhe të që po. Kjo gjëtë ka ndodhur edhe ty, Bajram, në Mosgaboj në 2013. Për qëfar dëmtimi bëhe fjallë në atë ko? Qëfar ndodhi?
Dhe si u ndjeve ti? Normalisht është një ndjenjë në paksa vështirë ta përballosh se të futesh në një operacion, pastaj të vjen një kohë shumë e gjatë. Ishte një dëmtim në fush? Po. Një aksident në fush, çfarë ndodhi? Në Kosovë, duke lozur atëherë, pastaj erdha këtu ke Skënderbeu. Pastaj me doktorin e klubit Skënderbeut, trekova që kam një problem kështu në gjuhë. Kishe dhimbje në gjuhë? Po, nuk po. Mund të luaje futboll? Jo, deri ku të rrezikonte? Kishe vështirësi në ecje? Jo, në ecje jo, gjatë darpimeve po. Po pas konsultimi me doktorin e klubit edhe me doktorët e Salusit, që më treguan ato çfarë problemi kam dhe pastaj u futa në operacion. U futa në operacion. Pa. Dhe ke sa kohë që ke dalë nga operacioni dhe ke mbyllur këtë histori? Operacioni zgjati shumë me sukses, shumë mirë dhe mbas 4-5 javë fillova normalisht. Fillove stërvitjen përsëri e besoj tani je në formë të mirë fizike. Shumë mirë. Bëri dhe gol, bëri dhe gol. Kjo i konfirmon. Kjo i konfirmon të gjitha. Andri, rasti Bajramit ka qenë një artroskopi e gjurit të majt, në mos gaboj? Po, një artroskopi. Çfarë është një artroskopi? Mund t'ja shpjegoj më mirë doktori, praktikisht janë ndërhyrjet mini invazive që kryen me artroskop për të bërë disa manipulime brenda në gjuhë për të zgjidhur problemin. Doktori është shumë i takon. Absolutisht do ta pyes doktorin, po dua të di në Salus çfarë teknikash përdorni. Neve jemi fokusuar shumë tek teknikat mini invazive, nga ato që janë me shumë pak çarje. Me pak çarje, dhe kjo për një arsye të vetme të madhe. Në rastin e sportistëve, sepse koha për ta është mërësisht e rëndësishme. Ti duhet ta rekuperosh sa më shpejt, që ai të kthehet në fushë dhe të lozi. Okej. Okay? Po edhe për njerëzit jo sportist, është gjithashtu e rëndësishme, rekuperon shumë më shpejt, shumë më mirë, ka më pak komplikacione, kështu që Salusi është fokusuar tek futja e këtyre teknologjive, dhe sigurisht duhen dhe mjekët shumë të mirë. Absolutisht, do të bëj një pyetje për mjekët, po fillimisht duhet të pyes pak për ato patologjit të cilat paraqiten më së shumti tek ortopedët e Salusit. Ne shofim shumë patologji sportistës, gjuri, si shta doktori, me gjithë problemet e ti të menisjeve apo të strukturave ligamentoze, shpatullat, vinë shpesher, dhe në mosh pak më të madhe, ta që në mosh të tret, vinë probleme artrozike. Ku, fraktura nga osteoporoza? Jo, vinë nga artroza, nga degenerimi. E marvesh. I kockës, nga mosha, nga puna, nga një sëri. Një seri gjërës. Janë të treja këto lloj kategorisht të trajtueshme me sukses në Salus? Janë të treja absolutisht me krenerinë më të madhe, trajtohen shumë mirë, në kohë shumë të shpejt, dhe me ndjekjen, që është e rëndësishme, me ndjekjen nga ana fizioterapisë dhe të mjekëve, derisa pacientit kthehet në jetën e tij normale. Pse janë kaq të famshëm ortopedët italianë? Sepse mendoj... Dhe pse janë kaq të kërkuar ortopedët italianë në Shqipëri, ku qëndron sekreti? Mendoj, unë mund të them që mendoj që kanë pasur fatin që ta kenë zhvilluar ortopedin, artin e tyre në nivellet maksimale, në shtetin ku janë, ku mjekësia është në nivellet maksimale, dhe kanë, janë përkushtuar asaj gjë dhe kanë punuar mirë dhe këtu në Shqipëri prandaj Salus i mori, sepse duhet të jepnim një hap plus. Një hap cilësor. Një hap cilësor. Keni ndikuar ndopak në performancën e mirë të Skënderbeut edhe ju me suportin tuaj të spitalit edhe në ortopedët? Besoj që po, kur presidenti i Skënderbeut na kërkoi këtë gjë, bashkë me insistimin e fizioterapisë dhe anës mjekësore të Skënderbeut, sigurisht që Salus i u vënë dispozicion duke i trajtuar me A përparsin më të madhe, në çështje kohë, domethënë një dëmtim i tyre për ne do të thotë të vi urgjent spital, të vi urgjent spital, trajtohet, diagnostikohet dhe pastaj të vendoset dhe terapia. Nuk besoj që Bajrami ka qenë i vetmi. Jo, absolutisht, kanë qenë goxha, më vjen keq për ta dhe për gjithë futbollistët përgjithësi, por ndodhin shpesh këto gjëra. Besoj Lolita Bazi, disa emra. Besoj Jorgo Pantazi, fizioterapisti, është më në kontakt me ta. Kontakti i parë dhe më i rëndësishëm. Të përditshëm për ta. Çfarë bëjnë gabim? A mund të mbrohen futbollistët nga këto lloj dëmtimesh pa shkuar deri në... Nuk mund të quajmë se bëjnë diçka gabim, po ndikojnë. Është e pashmangshme. Ndikojnë shumë faktorë, edhe fusha, sidomos fusha sintetike
Nga ndonjëherë edhe nga rkesa e madhe, kur ke sidomos 2-3 ndeshje në javë, sidomos tani në këtë kohë, ose edhe më përpara, nga rkesat janë të pashmangshme për sportistët. E kuptoj. Shikoj, njerëzit kur kanë dëmtime të tilla, nuk po flas për ata që janë në profesione si këto që përmendëm më sipër, përfshi edhe sportistët. Nuk din ku të shkojnë, të shkojnë tek ortopedi apo të shkojnë tek fizioterapisti. Kam përshtypjen që ndalesën e parë bëjnë tek fizioterapisti. Me çfarë mund të ndihmoj fizioterapisti dhe deri ku mund të ndihmoj fizioterapisti? Ne jemi në kontaktin e parë sepse jemi gjithmonë me ta në fushë, në stërvitje, dhe ne sipas problemit që kanë i rekomandojmë direkt kontrollin tek ortopedi. Kjo është gjë më e mirë. Dhe gjithmonë kemi... Fizioterapisti ai është ai që të orienton për hallkat e mëtejshme. Duhet drejtuar te një mjek ortoped. Pastaj fizioterapisti direkt ai që zbaton versionin më të mirë, domethënë për dëmtimin, duke bërë performanca e tyre mbas ndërhyrjeve të kësaj natyre, besoj ka të bëjë edhe me suksesin e bashkëpunimit midis ortopedit edhe fizioterapistit. Në bashkëpunim ortopedi me fizioterapeut. Ortopedi flet në kontakt me gjithmonë kemi pasur kontakt dhe këtu e 3 vit me Salusin me iniciativën e presidentit Takaj. Pasi gjithmonë kam menduar që një ekip kampion duhet të ketë marrëdhënie më të mira me spitalin më të mirë. Absolutisht, absolutisht. Spitalin kampion. Edhe këtë besoj e konfirmon më së miri Bajrami edhe kolegët e tij që në fund të fundit janë ata që i vuajnë këto dëmtime, ju duhet pasaj të kthehen shpejt në fushë, bëjnë dhe gola. Është e vërtet? Është e vërtet. Fatmirësisht jemi me ta, me Salus, dhe gjithçka është mirë. Doktor Zaneli, ka diçka që nuk është tënë akoma për ortopedin? A ka në një risi që vlen të prezentohet sot kur flasim për ortopedin italiane në Tiranë nëpërmjet Salusit? Që vlen ta din teleshikuesit? Sportist ose jo? Ma le novità non è temporale, non è un fulmine a ciel sereno. Pra, të reja të risit në këtë rastin konkret, pra nuk është, nuk janë një më rufe papritur, apo? Pra, këto praktika, do më dhe marin atë të kone e dur, pra, unë kam 30 vjetë që ndje këtë loj praktike dhe absolutisht me eksperiencën timi, pra, letë themi që evolucioni risit ose do më thënë e reja e fundit është kirurgia mini-invazive, pra nuk është thjesht pjesa që ndërhyet në mënyrë minimale në trupin e njëriut, por është përdorimi me antës e cilës hyet për të bërë një ndërhyrje sa më të sakt. Me këto kushte dhe me këta profesionist nuk besoj që ka diçka të pas gjithshme ndonjëherë, të paktën të këtyre lloj patologjive që ne po flasim sot. Gjithçka. Zgjidhjet janë të gjitha gati, gjithsesi Salus është aty, më thuaj doktor Zaneli. Jo, ci sono proprio qua io vedo in Albania dei casi. Pra në Shqipëri shikoj disa raste të cilat le të themi shumë degenerative, pra raste shumë të vështira për të zgjidhur, pasi për shumë vite i janë lënë pas dore. Natyrisht dhe sëmundja ka arritur në një gjendje të tillë saqë edhe zgjidhjet nuk janë të lehta. Pasi rezultatet janë të komprometuara. Gjithsesi unë ju falenderoj shumë që ishit me mua. Ju faleminderit molto. Me siguri do të takojmë prapë në pas ditën në Top Channel. Ne do të rikthehemi pas pak minutash publicitet, por mos mungoni sepse informacionet që do të mësoni pas pak janë shumë të domosdoshme.